Arsyeja pse kemi vendosur me banu në kompleksin Kava është sepse është ofër nga secila pjesë e qytetit. Nuk hubi kohë ku me kërku parking. Ka parkingjet lira për gjithë banorët. Pas një dite për plot me punë, kam nevojë për qetësi pranë familjes ime. Kualiteti i ndërtimit në kompleksin Kava më ofron qetësi dhe rahati. Kava, Chelsea. Ne si familje jemi shumë të dhënë pas ushqimit. Dikush zgjedh gjithmonë gjërat të festa dhe na jetë vjet kujdes dhe dashuri për ju. Emona Center. Ne e dallojmë nga të tjerët.